E shohum tani edhe cilin e kemi për prezantim. Është një rast në komunën e Gjakovës, i cili jetojnë shtëpi, s'kisha mund t'i thëmë se është nështë ama shumë një garaj, e cila është e modifikume, dhe ata flajnë një hapsir që është nështë 3x3, Edhe dimer, edhe është dikun kushtet janë shumë të vështira aty, nuk ka as hapësirë të banjës, janë 6 antar, janë 4 fëmijë, edhe 2 prind, babai kryesisht mundohet të punoj, po e ka shumë të vështirë gjej punë. Pastaj nëna kujdeset për fëmijët, po atë gjitha ato që ai marrin, për shembull edhe prej punës të babës, edhe është, muj me thonë që është një shumë dikun rreth 180 euro, dhe me 4 fëmijë, na mundu me mendu sa është e vështirë. Çfarë moshe fëmija? Fëmija janë, 2 janë moshën 13 vjeç, edhe 2 tjerë janë moshën 7 vjeç, janë bineq, janë bineq, po. Dhe një diçka që një fenomen që po më dham shumë është se ka shumë raste cilat hezitojnë që të publikohen. Për shkak ndoshta krenaris që e kim, po ndoshta edhe diskriminimit, dhe ka nana cilat balafaqohen me plot veshtërsi dhe thojnë, unë shumë kisha pas qef, dikush të ndihmaj, po nuk guxoj prej burrit. Se burri s'ka qef që me ditë dikush që na jem këtë gjendje. Një cënu privatësia. Po, kur t'jemi të privatësia është diçka tjetër, po kur t'jemi të këto vështërsi, sincerisht është eron edhe është dëm shoqëror nëse një fëmijë i bën 13 vjetë ose 16 vjetë dhe të një mbyllën si pasoj e varfrisë. Dhe më thonë, ne e dim që varfria e zhvillon analfabetizmin. Dhe ne nuk mundum të presim një fëmijë i cili i ka 16 vjetë dhe që ndronjë një byllëm gjatë gjithë kohës për shkak si pasoj e varfris dhe ajtë të shkelqen një tardhme. Jënë raste shumë të rralla që mujë me thonë fare. Fëmijët e familjes cilën edhe po i shohim pamjet në Gjakov, vijojnë shkollën, si e kanë gjendjen sociale, socializimin? Po, vijojnë shkollën, po ata hezitojnë edhe të paraqiten para kamerës, përshkak të rrethit, përshkak shoqërisë që kanë frikë se mos dikush i ngacmojnë ose i identifikojnë ndryshe që mos përdori tash edhe terma tjerë që sinqerisht unë vinë në ranë me përdorë për fëmijët. Dhe kjo ja u bën halo ma të vështirë që ata të shkojnë shkollë dhe të kenë dëshirë për shkollë. Dhe më thonë, momentin, si që të regoj, gjatë kohës kur po flasim edhe me nënën edhe ajo, thotë si shumicën e rastës ka mas shka i veshi edhe i qoj i nali si lo me shku asë në shkollë, përshka të këpucav kur është ftoft, të qizme, vëse kështu me rastë. Gjë është, sigurisht është eron për ta. Po, shkëputim e një minut i shojmë pamjet edhe pak më shumë të familjes që po flasim, edhe dërisa po i shojmë pamjet, ndërko, lus të gjithë ju që po na shikoni, të telefonani ose të kontribuani për mes numrit e gjyre logarisë të zonjës me vlude dhe fondacionit Margarita Kec. Thank you.
ne kisha dash, një lukt me krejtve, kush mundet në shtëpi hati fmive, që pi shef vakufte i kam katastrof, a i to që shto, ver një uj hoqve vakufit, po darë sot për dalis, kush e ka mundësi, shpi një kolit për shafmi mirë. Për shpi jam a shumë nevoj, për kolle mi kry, për qita thmi. Sa në qëtë zduve qita thmi mi pa në shpi të vetë, që jurë për uga, jo njesë e masesë më në qitë pa ire, edhe për shkollë që kam thmit, pa kifle më shkojnë shpe shkollë. Të kam paradite, jo, s'ku me mojë mongën, krejtë ajë minë, se ka një repë të akqyën, ma shumë për shpi jam, krejtë leona, për shpi jam a lasëm. Kërë verën është vakufit hoqëve, s'mu të bërë një shpi këto. Mune qitë sot njës me letra. Ma shumë jam për një kolem. Kush ka mundësi, i lukët, ma si që thmive, mundësi mija, ma s'pat, thmive. Që të imë dhe vetë i martu që të kom lonë, kom lonë, të imë dhe djetë. Që shpi që të kushte, dhe kom prak dhe ma të prak. Fëtaf të lojë thmi, të ngri. O, për du të me bërë që ka thonë. Fëtaf të odim, një të kanë e pa dru. Kja s'u pasë sa s'du stanë, si vetë ka manu që dhe cobë, të sërë vjetë kërë. Fëmija për qëtikën dhe jo, du këta, jo këta, kësë për kam, për më da një vajshë, latë, shme bo. E për ushime për... Ma për mbinë, djarën e ma shka e kam 30 vjetë, me forqë, forqë, shmija. Qikën e kam kontrola, kënata, motës të qanë, në e në vetë këtë gjenë, së për kam mundësi, më shumë, më shpesh, mija, për kam. Synit. Shumë është e dhimshme dhe rëndë kur shet që me të vërtet njerëz jetojnë.